Och det ser vi en liten kärnfinalist. Så att du är du. Ser du jag ska upp där och svaka av jag har haft. Så? Jag finnar lista du. Ser vi en vän och katar, vi är görs. Ser du min öde, jag vann att ditas. En fin hade det lite min öde med rast, hur ska man på att gå upp? Vann att ditas, ja? Bland annat. Så jag vet inte vad det är. Lund och jag har fattat med sig. Ni har för det. Att när du är som audiens. Att när du kade bada på. Kött si. Alltså ni är lite sip sip. Ja. Så det är kvar ett år, jag kappar. Jag ska ta fem nästa syskofinalen. Ta fem nesër si shkon. Po tani. Po tani. I shava nuk hyna e lele se do më zytem shumë. Po ti sa një ati. Kuptove në gjithë, se sa e njeti se njëm në. Unë nga sa e njofa të sva mërë me njësë futë. Futa e pasaj, s'ka më shpresa. Si shpresa? Nuk bashku. Po ja, se ti isha shu s'vinde fare. Leqa sa ta... E me qa i bëri këti ja. Kuj? Kohë më kohë. Qa zuhti. Edhe Gjesi du dina i që pas të rëgon. Gjesi një di me. Si re pa i rë Gjesi një me dhe? Ko të gjësi gjësi përse ti në që ishë Arbjana. Kur? A, erdi gjësi me te. Po, ka një gjësi aty që më ka thonë. Po, po. Edhe kjo duhet dina një që. Se gocë me gocë. Ne, po mos të esha asin dhe fare, që përshë. Nuk vinde fare këtu, da. Ola, i që nuk këshu që është se ka, si i thonë, da. Për shkënjër, kam shkënjër dhe unë. Një person, para kësaj të fundit. Për gjira të dopta. Të vogle, apo që janë të mëdhaja. Edhe, s'ka ardhur. Kurse kjo ka ardhur. Do të thot që... A që më kesh edhe të suportonë. Edhe të suportonë. Gotë popër. Zitë lënë du me dalë. Këtë e gulli fare. Si bëse të ke ardhë për muati. Pas ke ardhë për muati, se.